Këtë të shtunë me 13 janar do të startoj Big Brother VIP 3, I cili do të jetë nën moderimin e Ledion Liqos. Prej disa ditësh në rjet po qarkullojnë lajme se opinionistët e këtij spektakli do të jenë Arber Hajdari I cili ka qenë edhe Big Brother VIP 1 dhe Big Brother VIP 2, ndërsa krahas tij do të jetë deputetja Ori Nebijaj, të cilën këtë herë do të shikojmë më rolin e opinionistes. Gjatë një interviste të zhvilluar së fundmi, Nebijaj ka treguar se do të ketë shumë më të lehtë të javë. Opinionin e saj për banorët pasi sipas saj politika e ka mësuar të jetë e paanshme dhe e drejtë, ndërsa u shpreh se do ta ketë më të lehtë eksperiencë pasi ka në krah Arbrin I cili tashmë ka një eksperiencë 2-vjeçare si opinionist I këtij spektakli. Më kishte marrë malli të them të drejtën edhe pse politika të mban të angazhuar me median edhe pse unë kam qenë disi më e tërhequr për shkak të situatave politike në fakt parlamenti nuk e ka kryer të gjithë funksionin e ti. Po nuk kam qenë shumë pjesë për shkak të situatës politike të krijuar. Jam shumë e lumtur që ma bën këtë ofertë dhe ishte e vetmja gjë që do më bënte të rikthehem dhe do ta kem më të lehtë tani që Arber Hajdari është një opinionist me eksperiencë. Media, por edhe politika më kanë mësuar vijën e kuqe mes të qenurit neutral dhe profesional në rolin e opinionistit nuk ka tifozëri dhe as çështje personale, të qenurit I drejtë dhe asnjëherë pal kam përshtypjen se edhe publiku këtë do. Tha ajo, kujtojmë që Bradi, Romeo Veshaj, Adelina Tahiri, Roza Lati, Julian Deda dhe shumë personazhe të tjera po përfliten që do të bëhen pjesë e BVIP 3 në garën për të fituar çmimin e madh prej 100.000 eurosh.